A je gay ti? Jo, e strek valla. Si e do me thonë? Jo. Ti, a je gay? Halloj be, ki këqyre, njeri me kalimin e kohës nuk dihet edhe në atë shkollën cëllën në mërina, ama përse e di unë, një dy i kam të shtëpia, veç në mi Po pasin me çka do po ajo? Jo, më parë, Jo. se ekziston. Ti, Jo, mërë qëfar ti? jo, ti, Samir? Vallaj mu bo geja s'un bohem, po veç po tutem se. Jo, ti lejta tjerë. Unë e foli veç për temën, ti fol për tondën. O vlla, unë e gej s'jam o vlla. E, që kjo? Ti Qe, e me që Gzan? kaq? No, A tha po ajo? jo, E, jo, okej. A di pse ju veta? A di pse ju veta? Se po shon komenta aty që veç gejt shkojnë aty, për që ta ju veta e një asjeni. Rrini mirë. Ata se thojnë, ata ki se thojnë për neve, geja, që duhet me ditë se aktoristi që i bën do sene Traktoristi? që bojmë aktor. Aktori, po. Që dalim unë e vetë për veti i tham, që e kum bo në të parin që do qenë sken, po kolega jonë pa e tjetri, edhe kena marrë mesazhe shumë pa lidhje, jo geja, jo një kon të kika, një kon geja, kështu. Po na, ata që na thojnë neve, geja, na nuk jem geja. Po Të jem, nam pe ge, i thojmë ati trekëndshit po, në shtëpi. geja salonit. Geja Geja salonit. Po na nuk jem geja, na jem këta djem se si na shohin, ju përshëndes të tomve, ju dua tomve. Bravo. Po edhe sot mund hiq mos u nalni për negative, sot mund shkruani. Okej, fati ko, Gzim, u mundova me të përjashtu për kësaj muhabeti, po vetë jetu hi. Jo, deshta me.